Pra, si pas, pra në, në Greqi më shumë i vjet theksi arrestimit të një kandidati, pjesë e komunitetit, pra e minoritetit grek. Kjo është më së shumti që është vënë theksi, pavarësisht akuzës që rëndon mi të. Shiko, Grecia, Grecia nuk e, ashtë një gjarë e ranë, sepse para 2 ditesh të kesh një arrestimi një kandidatit, nuk ashtë një... Ni ngjarje si ni lajm si është normale, me okay. Nuk e ndigjem shumë. Mirë. Po mirë, pse shkoi deri në Bruksel reagimi i Mitsotakis? Ai vuri në dieni dhe presidenten e Komisionit Europian Ursula von der Leyen. E di mirë se rruga europiane e Shqipërisë drejt Europës kalon edhe nga Grecia, sigurisht. Të dy vendet janë aleate. Dhe janë shumë afër edhe miqësia janë para arrestimit të Belerit, mendoja Bruna se marrëdhënia greko-shqiptare ishin at their best, domethënë nuk ishin në një vend. Imagjinoni se ka vazhduar dhe debati për pensionet e emigrantëve shqiptar në Greqi. U bën kontaktet e para. Kjo nuk duhet ta humbim. Qeveria donte të dërgonte se po informonte Europën për të gjitha, për gjithçka, për të kujtuar se Greqia është lojtari i fort në rajonin tonë. Mund të shihet si një kërcënim kjo në thojza i Athinës zyrtare ndaj Shqipërisë ose një lloj shantazhi? Kjo është një pyetje shumë e mirë. Shpresoj se jo. Do të ketë qetësi dhe pas zgjedhjeve marrëdhënia do të kthehen prapë në rrugën e duar. Nuk mund të imagjinoj pse Greqia nuk do të donte një Shqipëri o europiane në bërë në saj. Është folur, ndoshta edhe në, dhe temi në deklaratat politike, në komentet mediatike, se Greqia mund të rikthej veton, mund të përdor veton, ndaj Shqipëris? Jo, si të thash dhe shparës, në besoj se pas dhjeveve do të ketë qetësi edhe do kthehen në rrugën e duar. Do rikthehen normalitetit, marrëdhëniet mes dy vendeve. Okej.